Mirëmbrëma të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Jemi në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus dhe sot në pjesën e parë të emisionit do ju prezantoj me një zonjë e cila në fakt është e dedikuar në familjen e saj, është e suksesshme, një grua e emancipuar dhe patjetër e dedikuar në çka bën. Në fakt ajo është nën e katër fëmijëve, tre i ka fëmit biologjik, ndërkohë të katërtin ka vendosur ta birësoj. Sot do ta tregoj historinë e saj për karrierën, për familjen e gjithë këtë eksperiencë bashkë me mua Silvana Ismaili. Mirëmbrëma, mirë se erdhe dashur. Mirëmbrëma juve. Përshëndetje, kënaqësi që je sonte me ne dhe faleminderit që do ndash me ne eksperiencën tënde jetësore, pasi ashtu sikur se thash ti je një grua e emancipuar, suksesshme dhe dedikuar ndaj familjes tënde, apo jo? Faleminderit. Mendoj se po. Mendon se po. Silvana, do ta nisme një herë nga backgroundi tënd akademik, sepse ti më the edhe para se të hyrim në intervistë që je dedikuar ndaj fëmijëve që janë që kanë nevojë, edhe eksperjenca jote në Itali të ka ndihmuar që sot të sjellësh edhe gjëra që mund të kenë nevojë fëmijët në Shqipëri, sidomos ata që janë të smurë. Nisim nga kjo dhe më pas dua ta analizojmë edhe eksperjencën tënde personale. Fillesat e mia për sa i përket ndihmave për fëmijët shqiptar fillojnë që në vitin 91 kur un hapa qendrën e parë të shërbimit social ndërkombëtar shqiptar. Ky lloj shërbimi nuk ekzistonte në Shqipëri dhe hapëm me iniciativë të Ministrisë së Jashtme italiane e financuar prej tyre. Dhe atje un trajtova kryesisht fëmijët që kishin ikur në Itali pa praninë e prindërve me eksodin. Fëmijë që kishin probleme shëndetësore dhe mjekësia jo në atë periudhë ishte një periudhë shumë të vështirë, kështu që unë gjeja fondet për t'i çuar dhe për t'i kuruar jashtë këta fëmijë. Plus edhe adoptimet ndërkombëtare që kryheshin në atë periudhë në Shqipëri që ishin vërtet shumë problematike, sepse merreshin nga familjet dhe jo nga befotrofi, nga qëndrat e fëmijëve. Ti e pe procedurën nga afër, pra e ke ndjekur dhe gjithë procedurën e adoptimit, pra si bëhesh atëherë edhe ndërkombëtarët. Unë duhet të them jo vetëm kaq, po kam marr pjesë në grupin që ka bërë ligjin e parë për adoptimet, ligjin e parë, domethënë azhurnimin e ligjit për adoptimet në vitin 93 me një grup gjermanësh të GTZ-s dhe kemi marr ligjin italian dhe kemi trajtuar atë ligj për ta vendosur edhe për shoqërinë tonë. Si ka qenë ky ligj atëherë dhe si është sot, nëse dikush do të adoptojë? Ka ndryshime? Po si jo, ka ndryshim thelbësor, sepse atëherë fëmijët adoptoheshin vetëm nëpërmjet një vendimi të gjykatës shqiptare dhe kaq shkohej tek noteri dhe tek noteri bëhej dhe thonjza dorëzimi i një fëmijës. Dhe fëmija kalonte në ambasadën e huaj të cilës i përkisnin prindrit adoptiv dhe mbyllë e gjithë kjo çështje. Ndërsa ne vëmë për herë të parë nocionin e komitetit të birësimit. Sot është ndryshë. Po, duhet ju them që në fillesa ne vëmë kushtin që, ajo që më ka bërë përshtypje mua, ju them të drejtën, që ne vëmë kushtin njësoj si ligji italian, që fëmija do të kishte aq vite sa vite më shumë do të kishte bashkëshorti më i vjetër tek çifti. Do me thënë, në qofë se një çift që adoptonin, gruaja ishte 24 dhe burri ishte 20, fëmija duhet kishte 5 vjeç. Do me thënë, nuk kishte rëndësi shumë diferenca e moshës së burrit apo të gruas, por si kur njëri nga çifti adoptues nga bashkëshortët të kishte moshë më të madhe, fëmija duhet merte nga jo moshë e lartë, do me thënë 5 vjeç e lartë. Kjo bëhej në mënyrë që t'ju jepe i fëmive sa më shumë të kishin siguri, jo siguri, por të ishin sa më afër fëmijës si moshë, edhe për t'i ndjekur, për t'i kujdesur, se kjo është kryesorja. Ligji duhet ketë gjithmonë në plan të parë interesin e fëmijës. Ti e vërtet e angazhuar në këtë kauz dhe jo vetëm, dhe tani do të ndalësha pak tek ana jote personale, duke qenë se ti e njeh shumë i ligjin e adoptimit, vjen një moment që ti vendos ta bësh dhe ti. Ti kishe tre fëmijë, po vendos që ta adoptosh Anën. Vjen vajza Ana. Kjo dëshirë ka lindur në ato momentet kur unë kërkoja këta fëmijë që ishin adoptuar në përbot, sepse prindit biologjik i kërkonin.
dhe kjo më bëri që të shkoja të vizitoja dhe qëndrat befotrofin në Tiran dhe aty të shikoja ato syte përvuajtur të fëmijëve që kërkonin një çik vëmendje. Dhe atje unë u betova që një ditë në qofë se do të kisha mundësi dhe do të kisha njëri unë e duhur në krah, do të bëja këtë zgjedhje. Dhe e vura diku aty brënda vetës. Në atë periud, të them të drejten, unë isha duke u divorcuar nga im shoq, kisha një djalë të vogël. Ndjesia ishte shumë e madhe për fëmit, por jeta ime personale nuk më lejonte një hap të tillë. Kështu që prandaj e vura diku atje dhe thash në një moment ku unë do të mundem, unë do ta çoj në fund një ëndër të tillë, sa u bë ëndra ime pastaj. Unë mendonin që kisha gjetur dhe emrin, kisha gjetur çdo gjë. Do të thënë ishte një kam jetuar shumë vite me këtë ëndrrën e këtij gesti, sepse ndija timen, nuk e di, ndija timen më thërriste. Dhe e bërë realitet, Silvana, të shohë të përlotur dhe të emocionuar, është shumë e mirë kuptueshme, sepse është një gest vërtet i bukur ky që ke bërë. Nuk e harrove kur dhe e çove deri në fund. Kur e takove për herë të parë Anën? Nuk e kam harruar në asnjë moment, sa edhe kur lindën binjakët, unë prapë mendja ime ishte atje, nuk gëzoja komplet, nuk e di, në base ju duke të gjithë çuditshme, po me gjithse kisha djalin e parë 20 vjeç, linda dy binjak, dhe lumturia ishte e madhe të bëhesh nën 25 vjeçe, është shumë e madhe lumturia, edhe pse fillimisht kur e mora vesh ishin dy binjak, jam trëmbur e kam qarë, më zuri frika sepse është impenjim shumë i madhë se unë ndërkohë biznesin punën nuk e lashkur. Jo vetëm punën, po dhe aktivitetet që kryeja aktivitet vullnetar, se nuk po më vinë të fjala. Po, kështu që... Nuk i le, dhe kur ishe... Jo, asnjëherë nuk i lash, sepse nuk di të rojë ndryshe, nuk e di. Kjo është mënyra ime. Që pa tjetë kur bësh nën edhe sjell në jetë fmi, duket si kur në thojza, ashtu si kur se mendon dhe shëqia jonë, që përse të birsosh dikë, kur ke tre të tutë, si e ke menduar? Unë mendoj pak, kjo vjen dhe nga origjina, unë kam patur një gjyshe shumë të dhimsur, edhe ajo ka bërë një gjest të tilë në atë kohë, do më thënë, pamërsi se ishte vajzëre, është martuar me një zotni që i kishte vdekur gruaja dhe kishte tre fëmijë, dhe me gjitha të gjyshja ime, unë do marrë këtë tha, sepse ju dhimsën ato tre vajzat e vogla, që kishin betur pa nën, dhe po këto gjyra unë i ka marrë vesh më vonë, të them të drejten, por pastaj njerëzit thanë kjo i ngjanë kibes, se gjyshja ime që e kibe, dhe rriti fëmijët e burit. Po, i ka rritur si fëmijët e vetë dhe kura e u largua nga kjo jetë 104 vjeqe, e kanë qarë të gjithë me dashurin më të madhe në kuptimin e vërtet të fjallës nën. Dhe unë, base ajo ka qënë shëmbullim si nën, kam patur dhe nënën time pa tjetër. Por nëna ime nuk e bërë një gest të tillë dhe më thonë shpesh që ti i ngjan asaj me këto ndjenja të mëdhaja altruizmi. E vërtet. Kështu pra ndodhi dhe me Anën. Ana, sa vjeç ka qenë dhe kur e pe? Një vjeçë. Një vjeçë. Si ndodhi takimi juaj i parë? Jo, unë shkoja në shtëpinë e foshnjës për të ndihmuar, për të ndenjur me gjithë fëmijët, me dashuri, kisha një vit e ca që shkoja. Dhe bëra kërkesën, e pyeta tim shoq, më tash ti ka ardhur, ditë bën një vjeç binjakët. Dhe unë atë ditë mora kurajon t'i them tim shoqi për këtë ëndër pak të çmendur në thonjza. Si reagoi? Sepse 45 vjeçe me dy fëmijë, me punën, me prindrit më ndihmonin shumë, prindrit e mi sakrifikuan për mua për të më dhënë një dorë dhe unë direkt merja dhe një fëmijë tjetër, ishte një çik iniciativë goxha jashtë forcave fizike. Patjetër. Jo gjë tjetër. Çfarë tha bashorti? Bashkëshorti u trëm pak, po mirë tha ti tashti sa dy fëmijë u torturua të gjithë, se unë e kuptoj se vërtet që shumë e vështirë rritja e binjakëve duke punuar, duke mos e lënë punën. I thash kjo është ëndra ime dhe unë kjo më plotëson. Më tha do mendohem,
Unë e diskutova me të, e diskutova dhe me djalin e madhë, sepse dhe ai kishte zërin e ti në këtë ndodhi. A ishte dakord të djali? Djali i madhë, absolutisht dakord. Absolutisht, është mi, unë kam patur shumë fatë me djalin e parë. Po, është rritur me mua në kuptimin e asaj ndjenjës, pavarësisht se unë punoja shumë dhe djalin më ka ndihmuar mamaja që më ka rritur për ditë e për ditë. Unë kur kthesha në darkë, shikoja vetëm djalin, po ai si do qoftë ka jetuar rrëfenjat e mia, eksperiencën time. Edhe priste pak a shumë, dhe një gjest të tillë. Më tha thjesht, mami, unë ajo ndjenja e gjakut, thash një nocion dikuj atje që unë them ju duhet njerëzve vetëm për t'i ndihmuar kur kanë probleme biologjike, probleme shëndetësore. Si që është fjalla për, jo, për trapjante, o për transfuzion gjaku, e këto gjërat që... Ndërsa kjo historia e trashëgimista, e gjakut, e thirrjes, e kështu, unë nuk e kam fare, prandaj bëje atë hap, nuk jam kundër. Ndërsa im shoq mu përgjigj pas një 2 muajve, të them të drejtën. Prite 2 muaj. Prita 2 muaj dhe ma dha përgjigje në telefon, më mori se ai është i huaj, është italian, dhe në atë preferoj të më merte në telefon. Dhe tha, unë të kërkoj ndjes se kam 2 muaj që po e bluaj në vetë vete këtë pyetje, por unë nuk isha baba, sa i ishte 27 vjeç kur u bë baba për herë të parë dhe nuk ka patur fëmijë të tjerë apo bashkëjetesa të tjera të rëndësishme. Dhe mendimi që të bëhesha baba i një fëmije që nuk ishte imi, ishte pak e trazonte. Por, tha, sot unë të, sepse, mora kohë, tha, sepse nga momenti që unë do të them po, është po, që sot e diri sa të mbyllim sytë. Se im shoqe ka këtë, është shumë analizon që të gjë. Dhe unë sot të them që jam dakord dhe të falenderoj për zgjedhjen tënde, sepse më fute në një dimension tjetër. Dhe sot ne që flasim, sot që flasim me tim shoq, nuk resht, sinqerisht, sa herë që jemi me gocën, ose goca komunikon shumë me djatin, më shumë se djem, dhe më thot të falenderoj që më bëre të jetoj këtë eksperiencë. Pa ty nuk do e kisha mësuar se çfarë është kjo lloj dashurie, dhe im shoq mendoni që ishte një beqar i madh, egoist në maksimum. Dhe merr pun. Po nga bashorti, po nga djali, dhe ti nisësh për të marrë anën në shtëpi, tashmë procedurat fillojnë, apo jo prit edhe pak? Jo, unë bëra direkt kërkesën, atje pasaj vazhdoj procedurat duke më vlerësuar si të aftë për të birësuar, është një procedurë goxha, e kompletuar dhe komplekse, por unë i kisha këto kushte dhe idea, sepse unë i kisha, në thonjë za, i kisha përjetuar që kur u bë ligji. Po sa kohë të desh që të përfudojnë? A, mua më shkoj 5 muaj e gjithë kjo procedur. Po, 5 muaj. Unë e mora vesh ditën që ma dhanë, do më thënë, se kush ishte. A, nuk e dije? Ja, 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 ja. Ti, absolutisht, ti nuk mund të zgjedhësh kur. Vendos dikush tjetër, pra? Vendos një komision. Një komision. Lexojnë gjithë materialin mbi familjen dhe ata vendosin se cili fëmijë mund të jetë i përshtatshëm. Dhe u zgjodh Ana? Dhe u zgjodha, jo, kur ma than, kuptohet kishte emër tjetër e të tjerë, dhe unë në vetë vete, sepse tek fëmijët që unë takoja atje dhe që rrinim, i kisha shumë mbi vete të gjithë, ajo ishte ajo që rrinte e më njanuar kompletë. Nuk afrohej, ishte shumë serios dhe shumë difidente, nuk kishte besim. Po, edhe nuk qeshte asë njëherë. Kjo ishte sa në një moment kur i më shoqë më basi na e dhanë dhe ishën ato 2 javët e përshtatshmërisë që i kërkon ligji, unë i qova një foto me vajzën që po qeshte, më përqafonte mua dhe qeshte, edhe im shoqë më shkruati, na pas ka ndruar gocën. Se nuk i besoj se si kështë e parë kur të qeshte. Shumë e bukur, dhe pati dhe momenti që Ana vjen në shtëpi që të ndryshon e gjithjeta. Gjithë gjë merë tjetër kuptim, pikë pamjet jetës ndryshojnë. Sa vjeç është Ana sot? Unë nuk kompletova. Unë sinqerisht ju them që çdo problem pune, apo çdo lloj problemi tjetër, të gjitha më rrëshqasin. Unë në atë moment, kur im shoq më tha po, jam dakord, për mua u mbyll ajo, u fut në një
në një sferë të kristal të ëndra, familja ime e çdo gjë. Dhe unë aty pasaj mendja ime vazhdonte vetëm se jetoja me perspektivën shumë. E shikoja gocën duke u rritur, e shikoja me vlezërit, i thoja tim shoqi, ti do shikosh se çfarë ndjenjë është të kesh një vajzë apo të kesh djem, janë gjëra të ndryshme. Gjëra që ai jeton sot dhe mi thot çdo gjë që më ke thënë. Do të falenderoj, patjetër. Ndërkohë, çfarë marrëdhënia jote me anën tashmë besoj është akoma më e ngushtë. Çfarë moshe ka Ana sot? 10 vjeç. Është 10 vjeç. A e din historinë e saj, e din të vërtetën apo mendon se do vi di çdo gjë? Di çdo gjë, e kemi thënë gjithmonë që në fillim ajo është rritur me tregimin që meqense unë nuk kisha vend në bark se kisha dy binjak dhe mund të rrezikonim jetën të gjithë, vendosa ta çoj te barku i një shoqes time dhe sapo lindi unë e mora me vete. Kjo është tregimi sa ishte e vogël. Dhe në atë moment bile më thoshte, po pse nuk qove Tomin ti, po më qove mua. Janë punë të Zotit ato i tash, janë, është natyra që i vendosë. Po të vare nga unë, që do të kisha unë, që doja unë tre quna, që eshja me të. Kjo është pralla sa ishte vogël. Pralla sa ishte vogël, ndërsa sot Ana di çdo gjë. Dhe një moment edhe më thot, kam frikë se mos më marri ajo gruaja tjetër, them nuk është gruaja tjetër, është ajo që të ka lindur, dhe edhe ajo është mama. Unë nuk dua ta takoj, i them, edhe mund të kur ta ndjesh ti, kur ta ndjesh ti, do ta takosh. Ajo është shumë e mirë, të ka lënë sepse nuk pati mundësi, pati shumë vështirësi, por sot, kur të jetë momenti, kur ti ta ndjesh, ti do kesh dashuri pa fundë. Më shtrëngohet kështu, më puth duart, edhe thot, me gjitha të nuk dua njëri tjetër, ma të lutem, sot mund ta me dosh këshu, një dit tjetër, do e me ndosh në dryshe, kur të ndjesh ti, ne do e takojmë. Ti si Lana nuk besoj se ke problem që një dit e Ana mund të kërkoj e prindit e saj biologjik? Absolutisht. Unë këtë mendimin a futa vetës pa e bërë adoptimin. Pa tjetër. Ledzova vetën ti me brënda, qëfar do të bëja unë, si kur një ditë të më mohoj të shikoja një fëmi që kam lindur, pamvërsisht nga kushtet e momentit që ajo vendosi të bëj këtë hap, që si do qoftë, unë them e ka vendosur nga e keqja e shpirtit, nga vështirësit dhe nga qëfar ajo e din mirë se qëfar ka vuajtur, unë di që ajo çdo ditë që hapsyt vuan për këtë fëmi, absolutisht. Ti e din familjen e saj? Di çdo gjë. I di çdo gjë. Okej, kuptoj. Di çdo gjë. Dhe më dhimbset sinqerisht, por më dhimbset më shumë vajza në këtë moment, sepse në qoftë ajo do krijonte një marrëdhënie tash ti, vajza është e vogël dhe është në rritje. Kështu që do t'i humbte ai ekuilibri. Sepse asaj ti thuash që këta nuk janë vlezrit e tu dhe që ti mund të rrish pa ta. Absolutisht, do t'ishtë një të rënditje dhe pa ti dhe një të rështim. Bileta shti më thot, shiko, qunat mund t'i ku duan, unë me ty do roj, më thot mua. I them unë këshu thonë të gjithë, po pastaj ti do duash të shkosh, ti e tosh, jo, le të shkojnë ku duan ata. Unë do jem me ty, mirë me shpirë, si të duash ti. Ashtu është në fakt. Silvana, duke qenë se je një zonjë vërtet për t'u adhuruar, për zemrën që ke, shpirtin që ke, dhe pa tjetër mendjen e hapur që ke. Sot, dikush, mbase do të dëgjoj diçka nga ti, çfarë do i thoje nëse dikush stepet për të bërë një adoptim, edhe nëse ka fëmijë të ti biologjik? Çfarë do i thoje? Është vështirë t'ju thuash të një dikujt tjetër duhet ta bësh këtë hap. Nëse dhe ai e ka atë thirrjen që patë edhe ti. A në qoftë se ka thirrjen, do mbetet vetëm i kënaqur dhe vetëm një fëmijë i adoptuar të përmirëson dhe ty si njeri. Unë, sepse në diskutime shoqëria, çfarë i ke bërë ti kësaj fëmije, i them, çfarë na ka bërë ajo ne, ju nuk e dini. Dhe unë jam e bindur që në qofë se dikush e ka një dëshirë të tilë, po shkoj atje, nuk del pa gjë. Nuk del pa gjë, sepse janë fëmi, janë të pafajshëm. Unë them që ajo qëfar mund t'i pengojnë, base disa janë ato marrëdhëniet ekonomike që mundësit, si do qoftë mundësit, rethanat. Po, rethanat. Me gjithse t'ju them të drejtën, unë kur e mora hapin biznesi, në tokë. Kriza në Itali, më shojsh, keqe më keqe, ishim dhe atë më tha, ti po e merë këtë vendim, tha, po, ti e shikon se që po bëhet,
e çupo çuprish puna thash, u nda për 5 apo nda për 6, kanë ndryshim? S'ka ndryshim, tha, ke shumë të drejtë. Do me thënë, në fund fare nuk është në base në një farë mënyre justifikon pak veten për atë anën ekonomike. Flasi do qofë kur ke një farë standardi, ja? Absolutisht. Sepse absolutisht. Kur nuk e asë për vete, njëri u po nuk qenë pak e zingo për vetë, nuk me nëndot për tjetërin. Absolutisht. To janë ato mardhënjet, karakteristikat e njëriut primordiale, themi neve, të qënjes njëriut. Dhe sot ti, Silvana, përveç po jep një mesazh shumë të bukur, po ndihmon fëmijët në nevojë dhe patjetër po jep kurajo kushdo kush e ka këtë thirrje, pse mos ta bëjë thirrjen në brendsinë e tij. Kapitulli i Anës, le të themi, u mbyll, tashmë ju jetoni të lumtur bashkë, po unë dua të kthehem edhe tek personaliteti ju, tek personazhi i Silvanës. Silvana sot është vazhdon me karrierën e saj, ashtu sikur se vazhdonte edhe kur kishte binjakët, më pas edhe me Anën. Sot Silvana si e ka ndërtuar jetën? Me çfarë merr është në përditshmërinë tënde? Në përditshmërinë time, sot si aktivitet, kam infermier dhe mjek që ndihmojnë në familje pacientës mur. Për pandemin, një vit e gjysëm, kemi punuar si në Shqipëri dhe në Itali. Unë ju kam ndihmuar pacientëve në kokë në spitalet italiane me muaj të tëra. Avioni ambulancë që ne çojmë të smurët rëndë. Tjetër, bëj këtë punën vullnetare. Pra, qëllimi për vitin e ardhshëm, cili është, Silvana? Është qendra Bambin Gjezu në Shqipëri. Në Shqipëri. Ndërkohë, në pragë festash, çfarë mesazhe do t'i jepje njerëzve që patjetër për fëmijët që janë në nevojë? Si mund të ndihmojnë? Në pragë festash, zakonisht aty bëhemi pak më të ndjeshëm, sepse duhet të jetë gjatë gjithë vitit. Po mendoj edhe me pandeminë e kuptuam se cilat janë vlerat e vërteta. Unë njësuam të gjithë bashkë, për para smundjeve, për para vështirësive, jemi të gjithë njësoj. Por këtu ndahen ata që kanë mundësi dhe ata që nuk kanë mundësi. Dedikoni pak kohë të kohës tuaj për njerëzit që kanë probleme dhe që nuk e kanë fatin tuaj. Unë këtë e kam që në mëngjes sa ngrihem e deri sa flegjum. Ju betojmë, unë flej gjumë në orën 2 të natës çdo natë, sepse gjithë darkën ja kushtoj këti aktiviteti për të ndihmuar fëmijët apo njerëzit e smurë. Dhe fëmijët kanë nevojë patjetër për figura si puna jote, Silvana, që janë të ndjeshëm me një empati të jashtëzakonshëm për të ndihmuar. Silvana, të falenderoj shumë për prezencën tënde në studio, për treguar patjetër eksperiencën tënde personale, po edhe ambicjet që ke dhe për të ndihmuar komunitetin. Të falenderoj. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi. Ne do të shkëputemi në pak minuta publicitet, që jemi pas pak.